është partia që pri në pushtet. Lëvizja dhe ndosje po delteje të para edhe për nga pasuria që ka në dispozicion me plot mbi 2 milion euro të hyra. Kështu të pak të mbërit të ditur të premtën Komisioni Qëndrori Zjedjeve për derisa publikoj raportet financiarit të subjekteve politike për vitin 2023. Më pak se vëvëja pati partia demokratike me 800.000 euro, e lidha demokratike me afer 720.000 euro të ardhura në vitin e kaluar. Këto raporti financiare janë të pa audituara dhe mund të pësojnë ndryshime dhe saktësime gjatë procesit e auditimit, beri të ditur këqëzëja. E përdalim nga këto tri partit të tjera që e paten obligim dhe nuk e dërzuan pasyre në financave, u dënuan me nga 4.000 euro gjobë. Partia Shqiptare Demokristani e Kosovës, Partia Demokratike a Shkallive të Kosovës dhe e Gjallë. Në këtë mbledhje, ndër të tjera, shtë diskutua dhe për numërin e personave të angazhuar në zjedhjet parlamentare dhe në ato lokale. U është një numër prej 23.180 personave, pra në tërsi për zjedhjet parlamentare, planifikohen që të angazhuhen në 23.130 personave staff apo personel. Kostoja totale për këtë proces do të jetë 13 milion euro. Ndër të tjera në këtë mbledhje, KCZ-ja nuk e formoj këshilin bikqërës për procesin e votimit në veri, te kësa njëftoj se lista serbe në vitin 2023 përfjetoj 350.000 euro të hyran nga bugjeti Kosovës.